Puna për rikonstruksionin e amfiteatrit në Durrës ka filluar, ndonse këto punime ka nisur me vonesë, për shkak të fondit të dëmshpërblimit. Është një proces i cili ka nisur në fillim të muajit shtator, një vit më përpara, ku kryeministri, ministri e kulturës dhe kryetari i bashkisë së Durrësit bën një takim në Verona me kryetarin e bashkisë Veronas dhe aty nisi ideja e një projekti madhor ku amfiteatri i Durrësit të bashkohet amfiteatrit të Veronës, të ketë një bashkëpunim përsa i përket këtyre dy amfiteatrave. Ky proces më vonë u finalizua me fillimin e projektit për rehabilitimin e amfiteatrit dhe ky projekt në këtë projekt ishin parashikuar dhe shpronësimi i tre shtëpive të banimit, të cilat ndodhen në arenën e amfiteatrit. Me nisjen e këtyre punimeve pritet që brenda 60 ditësh amfiteatri antik të marr pamjen e re dhe të rritet akoma më shumë numri vizitorëve.